Të nderuar qytetarë të Vlorës, zonja dhe zotërinj, i nderuar kryeministër i ardhshëm i shqiptarëve, profesor doktor Sali Berisha, i nderuar drejtuesi politik i Vlorës, zoti Bujar Leskaj, të nderuar kandidatë të koalicionit Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore për qarkun e Vlorës, i nderuar drejtuesi i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, zoti Besart Xhaferi. Është nder për mua të marr fjalën sot në këtë shesh, si një 24 vjeçar që ëndërr mbi ëndrra ka të ndërtojë jetën në vendin e tij. Të nderuar shqiptarë, armiqtë më të egër të lirisë janë skllevërit e lumtur. E dini, miqtë e mi, si e kërkuan shqiptarët lirinë në këto 12 vite? Ata refuzuan të ishin skllevër të lumtur. Të shumtë qenë shqiptarët që e refuzuan qeverisjen antikombëtare. Protesta e tyre ishte braktisja e shtëpive dhe sakrifica pa kthim drejt rrugëve të së panjohurës kudo në botë. Ndaj i them çdo familjeje shqiptare si e imja, e ndarë për gjysmë brenda dhe jashtë Shqipërisë: ju duruat 12 vite, duroni dhe 7 ditë, Shqipëria do shërohet, atë do ta shërojë doktor Sali Berisha. Edi Rama dhe socialistët deri më sot e kanë qeverisur vendin për plot 4248 ditë, e unë jam i bindur se nëse ulemi bashkë dhe kuvendojmë, bëjmë bilancin dhe gjejmë 4248 arsye për të mos e votuar atë. Si mundet një i ri të votojë atë, kur sheh se dita ditës bashkëmoshatarët e tij arratisen në kërkim të një jete normale? Si mundet një prind të votojë atë, kur i dorëzohet i pafuqishëm fëmijës, se nuk e rrit dot me dinjitet në vendin ku i dha jetë? Si mundet një i papunë të votojë atë, kur kujton se në 12 vite pati kohë për të zgjidhur qindra probleme të këtij vendi? Si mundet një pensionist të votojë atë, kur rron me dhëmbët e frymës vetëm për të paguar ilaçet? A mund të votohet një njeri që braktis nëpër këmbë deri urren kombin që e udhëheq? Kurrë! Votën e shqiptarit ai nuk e meriton kurrë. Isha 12 vjeç kur vendin tim e morën peng antishqiptarët e Rilindjes Socialiste. Prej atëherë u rrita me legjenda trimash, u shkollova me histori triumfi mbi pushtuesit, lexova për burra dhe gra që nuk iu përkulën diktatorit dhe jetën e hodhën tutje për dinjitet. Dëgjova për të rinj idealistë që e deshën Shqipërinë si gjithë Europa, kur për Europën fare pak dinin. Ndaj sot si i ri, kam detyrim ndaj gjakut që trashëgoj, se jam biri një kombi që u ngrit mbi veten mbas 50 viteve errësirë. Demokrat dhe shqiptar, mos harroni se për sa kohë të mbaj mend se Shqipëria, ajo e mirëqenies ekonomike, ajo e rrugëve të ndërtuara, ajo e lëvizjes së lirë, Shqipëria e NATO-s, e shpresës dhe ëndrrave të mëdha, ishte e jona. Më 11 maj, ne atë Shqipëri do ta rimarrim. Atë Shqipëri e rikthen vetëm Sali Berisha, Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore. Këtë nuk e them unë, e thot historia, e thot trashëgimia, e thoni ju, e thot çdo arsyetim, vote, force dhe fryme. Çdo parti tjetër, e vjetër, e re, e vogël apo e madhe qoftë ajo, çdo Don Kishot që endet sot rrugëve për ndonjë koc, është vetëm një pupac që e gënjen mendja se do të vjedh vota demokratësh për t'ia çuar Edi Ramës darkën e 11 majit te dera e shtëpisë. Pupac në qarkullim, nuk i bëni dot mburojë Edi Ramës, na ka përballë, na keni përballë. Ne jemi këtu, ne jemi shumë aq sa për të rimarrë atë që na takon, Shqipërinë, zonjën e madhështisë. Fati është me ne, vetë Zoti është me ne, bekimet e të parëve janë mbi ne. Ndaj më 11 maj, Shqipëria, zonja jonë e madhështisë, do të vishet vetëm me blu. Rroftë Shqipëria, rrofshin demokratët. Fitore, fitore, fitore. Eugenia Shaqiri është vajza e një ish të burgosuri politik. E mirëpresim për të mbajtur fjalën e saj. Të nderuar qytetarë të Vlorës, i nderuar profesor Dr. Sali Berisha, unë jam Eugenia Shaqiri, nënë e një vajze dhe bija e Enver Shaqirit, një burrë që kaloi 25 vite të jetës së tij në burgjet e regjimit komunist, Burrel dhe Spaç, vetëm sepse kërkonte lirinë dhe të drejtën për të jetuar me dinjitet. Si shumë të tjerë që iu kundërvunë diktaturës, babai im i dha Shqipërisë një mesazh të fuqishëm. E vërteta dhe liria nuk mund të burgosen përjetësisht. Sot, si një bijë e një të përndjekuri politik dhe si qytetare që beson në vlerat e lirisë, qëndroj me vendosmëri përkrah Dr. Sali Berishës dhe Partisë Demokratike në përpjekje për të çrrënjosur trashëgiminë e errët të së kaluarës, e cila po përpiqet të rikthehet përmes frikës, padrejtësisë dhe kapjes së shtetit. U drejtohem me respekt të gjithë të përndjekurve politik dhe çdo qytetari që beson tek demokracia dhe shteti i së drejtës. Në këto ditët e fundit të fushatës, le të bashkohemi rreth Aleancës për Shqipërinë Madhështore. Së bashku mund të rikthejmë shpresën, shtetin ligjor dhe dinjitetin që Shqipëria jonë e dashur ka shumë nevojë. Votoni numrin 1 dhe kandidatët e Partisë Demokratike, Aleancë dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore, sepse çdo votë e hedhur për partitë e vogla është një votë e hedhur dëm. Faleminderit. Tani kam kënaqësinë të ftoj në podium zonjush Anxhela Shenaj, një këshilltare në Këshillin Bashkiak Vlorë. Përshëndetje të nderuar qytetarë të Vlorës. Përshëndetje i nderuar profesor doktor Sali Berisha. Ndihem e privilegjuar që ndodhem sot këtu. Unë jam Anxhela Shenaj, me origjinë nga Gjormi i Lumit të Vlorës. Jam një vajzë aktive me sipërmarrje dhe njëkohësisht këshilltare e qendrës së majtë në Këshillin e Bashkisë së Vlorës. E njoh mirë realitetin dhe sfidat me të cilat përballet sot bizneset në qytetin tonë. Pikërisht, për këtë arsye, në këtë fushatë i jam bashkuar Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare. Në programin e tyre kam gjetur të pasqyruar qartë të gjitha lehtësitë fiskale që i duhen biznesit për zhvillim të qëndrueshëm, përfshirë edhe atë që unë vetë drejtoj. Ulja e taksës totale për biznesin e vogël në kufirin 1% të xhiros vjetore është një angazhim serioz që do t'i japë frymëmarrje këtij sektori dhe do të krijojë mundësi të reja për rritje. Biznesi im, që nuk e kalon xhiron vjetore prej 18 milion lekësh ose 500 euro në ditë, do të përfitojë nga politika e zero taksa, një masë që duhet mbështetur fuqishëm nga të gjithë ne që jemi pjesë e sektorit privat. Kjo është një politikë reale dhe e zbatueshme, e propozuar nga lideri i opozitës dhe i Aleancës për Shqipërinë Madhështore, profesor doktor Sali Berisha. Berisha! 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 Kam një thirrje edhe për të gjithë bashkëqytetarët tanë që ende nuk e kanë vendosur se kë do të votojnë. Mos e shpërdoroni votën me parti të vogla që nuk kanë as program dhe as vizion politik. Ato janë aty vetëm për t'i shërbyer Edi Ramës dhe për të fragmentizuar votën e opozitës. Le të bëhemi ne qytetarët e Vlorës, flamurtarë të fitores së shumëpritur nga të gjithë qytetarët e ndershëm të djathtë e të majtë. Më 11 maj, votoni numrin 1 për një të ardhme më të mirë për Vlorën dhe për Shqipërinë. Rroftë Vlora, fitore! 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 Tani kam nderin që t'ia jap fjalën drejtuesit politik të qarkut të Vlorës, zoti Bujar Leska, e mirëpresim. Të nderuar zonja dhe zotrinj, të dashur motra dhe vëllezër vlonjatë, të nderuar drejtues të Partisë Demokratike dhe ish drejtues ndër vite, i nderuar kryetar i Partisë Demokratike dhe lider i koalicionit PDASHM, profesor doktor Sali Berisha. Berisha! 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 Që në krye të herës, në këtë takim, dua ta nis me një falënderim të veçantë për çdo qytetar vlonjat dhe banor të qarkut Vlorë që ka mirëpritur alternativën dhe programin e kandidatëve tanë gjatë këtyre ditëve me të cilët ne si kandidatë të koalicionit Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore jemi takuar dhe bashkëbiseduar dhe ndaj të cilëve jemi zotuar për angazhimet konkrete që përmes programit marrim si detyrë dhe si detyrim për çdo qytetar vlonjat, sepse në qendër të politikave tona është individi, është qytetari, është fermeri, biznesi i vogël dhe i mesëm, pensionisti, emigranti, familja vlonjate. Për ne të dashur vëllezër dhe motra, kryefjala e, pro, e punës tonë në këto muaj ka qenë dhe mbetet prezantimi i programit tonë, sepse ne jemi të bindur që për 12 vite qytetarët vlonjat, banorët e qarkut Vlorë, e njohin shumë mirë sektin Rama, sepse janë përballur me monstruozitetet e qeverisjes së Edit Rama. që vetëm qeverisje nuk mund të quhet, por vetëm keqqeverisje dhe korrupsion. Sot në Vlorë, në Vlorën tonë të dashur, mungojnë shërbimet bazike. Lagjet dhe njësitë administrative të Vlorës dhe të Selenicës kanë probleme të theksuara në infrastrukturë, vuajnë mungesën e furnizimit me ujë. Sot, në vitin 2025, problemet me ndriçimin, shpopullimin e tjera, duke vazhduar më tej me monumentet e korrupsionit që Rama ka ndërtuar në këto 12 vite. Shprehje e korrupsionit dhe urrejtjes që ai ka ndaj Vlorës e vlonjatëve, siç janë denatyrimi i sheshit të Flamurit, i sheshit të Pavarësisë në Skelë, projektet grabitqare të marrjes së ujit nga lumi Shushica dhe burimet e Tragjasit, grabitja e portit të Vlorës, korrupsioni elitar në tunelin e Llogorasë, TEC-et lundruese, grabitja e tokave në bregdet, rrugët me çmim tetëfish më të larta e të tjerë e të tjerë. Dhe pikërisht janë këto fatura korrupsioni që eklipsojnë, demaskojnë dhe vlerën 1.27 miliardë dollarë që sekti Rama ka investuar dhe kryetari i sektit deklaroi këtu me mburrje. Shifrat e abuzimeve flasin qartë. Të dashur vëllezër, në këto zgjedhje ne gjendemi përballë një monumenti, momenti historik. Vlonjatët dhe shqiptarët kanë dy rrugë, ose të votojmë në mbrojtje të lirisë, demokracisë dhe të mirëqenies së familjarëve të tyre, për të ardhmen europiane, për të ardhmen e fëmijëve dhe familjeve të tyre, në një atdhe dhe në një Shqipëri Vlorë madhështore, ose rruga e dytë është rruga e kapitullimit përballë autokracisë, oligarkëve, kapjes së shtetit, korrupsionit, krimit të organizuar, shpopullimit masiv, varfërisë dhe gjithë antikombëtaristëve. Por ne, qytetarët vlonjatë, në historinë e Shqipërisë, asnjëherë nuk kemi kapitulluar. Përkundrazi, ne kërkojmë progresin, të ardhmen e fëmijëve tanë, të familjeve tona. Të nderuar motra dhe vëllezër, vlonjatë të mi të dashur, kush është më i miri për të zgjidhur këtë situatë? Kush e sjell ndryshimin për Vlorën dhe për Shqipërinë? E sjell kryetari i sektit Rama që është përgjegjës për këtë gjendje? Jo, dhe natyrisht jo. Përgjigja është shumë e thjeshtë. Zgjidhjen e jep vetëm doktor Sali Berisha, programi i Partisë Demokratike dhe të gjithë ne. Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, kanë program jo thjesht si alternativë publike dhe qeverisëse, por kanë një projekt madhor kombëtar për vetë rëndësinë historike që kanë këto zgjedhje. Zgjedhjet e 11 majit dhe mbështetja e programit ekonomik të koalicion dhe social të koalicionit për Shqipërinë Madhështore përbëjnë shansin unikal për të ndryshuar për mirë vendin tonë, për të risjellë demokracinë e uzurpuar nga një kastë autokrate në pushtet, për të rifituar lirinë për të gjithë, demokratë dhe socialistë, ballistë, agrarë dhe republikanë, pavarësisht bindjeve politike, duke synuar, duke kërkuar, duke arritur mirëqenien e dëshiruar për familjet tona. Është ekonomia dhe vetëm ekonomia, të dashur vëllezër vlonjatë, faktori kryesor në çdo zhvillim kombëtar dhe veçanërisht në momente të tilla të rënda si këto që ne po jetojmë. Vendi ka nevojë për një vizion të ri ekonomik, të cilin e jep vetëm programi i Partisë Demokratike. Ky vizion ekonomik ka prodhimin vendas, industrinë për eksport, individin, biznesin e vogël e të mesëm në qendër të zhvillimit kombëtar. Programi ynë është një vizion me përgjegjësi dhe ndërgjegje kombëtare. Jo më kot, ky program fillon me paketën e 100 ditëve të para, e quajtur paketa e dhembshurisë apo paketa e emergjencës, e cila përmban, përcakton minimumin jetik 200 euro, pagën minimale 500 euro, pagën mesatare 1200 euro, nxit punësimin, lehtëson bizneset dhe ndihmon nevojtarët dhe të pamundurit, thjeshton taksat dhe krijon kushte thelbësore për tërheqjen reale të investitorëve të huaj dhe jo që i dorëzohet oligarkëve. Partia Demokratike ka në veçanti dhe një vizion të qartë dhe plan konkret për Vlorën dhe Vlonjatët, dhe ne i kërkojmë votat e vlonjatëve, banorëve të Vlorës, të Selenicës, Sarandës dhe gjithë qarkut të Vlorës, mbështetur në këtë program dhe këtë metodë qeverisje të bazuar në transparencë dhe llogaridhënie qeveritare në çdo rast dhe në çdo kohë. Ne do të zbatojmë programin e Partisë Demokratike për Vlorën. i cili konsiston në më shumë vende pune, në infrastrukturë të zhvilluar, taksa më të ulëta për të gjithë, investime konkrete, kthimin e sheshit të flamurit në identitet, anullimin e projekteve grabitqare të marrjes së ujit, anullimin e të gjitha projekteve korruptive në këto muaj dhe në këto vite, turizëm gjithëvjetor e shumëplanësh, me plazhe të hapura me kosto simbolike dhe falas për shqiptarët. Këto të gjitha, të dashur vëllezër, janë në programin tonë, i cili, dua ta ritheksoj, nuk është thjesht program, është një projekt i madh kombëtar. Ne kemi vuajtur dhe vuajmë nga mungesa e projekteve dhe në veçanti ky sekt zhvillon dhe ka zhvilluar vetëm antiprojektet. 11 maji është dita e qëndrimit të madh të shqiptarëve për të ardhmen e vendit. Në 11 maj, me votën tonë të lirë, ne do të vendosim ndryshime. Do zgjedhim programin dhe koalicionin e njëshave PD-ASHM të doktor Berishës kundër alternativës së keqqeverisjes së korbit të zi Edi Rama dhe sektit të tij. Ne demokratët do të fitojmë. Ne jemi e ardhmja europiane e të gjithë shqiptarëve. Të dashur vëllezër dhe motra vlonjatë, kam një ftesë për ju. Ju që na ndiqni përmes mediave, se votën të pjesëmarrësve në këtë miting madhështor e shikoj qartas. Votoni kundër arrogancës, Kundër arbutërisë, kundër marrëzisë së një njeriu ikur nga mendja që mendon se është pronar i vetëm i Vlorës i këtij vendi. Rifitoni lirinë të dashur vëllezër, ndëshkoni me votën tuaj sektin që për 12 vjet abuzon me pronën dhe financat publike të shqiptarëve. Të dashur vlonjatë, votoni për të ardhmen e fëmijëve tuaj, Për rininë tonë të mrekullueshme, për dinjitetin e nëpërkëmbur kaq vit, votoni për Shqipërinë dhe Vlorën e Ismail Qemalit, atit dhe themeluesit të shtetit shqiptar. Në qindra takime dhe biseda që kemi zhvilluar, na ka dalë dhe një pyetje të cilën dëshiroj, të cilës dëshiroj t'i jap përgjigje sot. Kam një ftesë për punonjësit e ndershëm të administratës publike. Dilni votoni masivisht në 11 maj. Votoni të lirë, votoni kundër këtij sekti që ju shtyp, që ka kapur çdo institucion dhe i përdor ato në favor të pushtetit të tij absolut. Punonjësit e ndershëm dhe drejtuesit e ndershëm dhe punëtorë të administratës publike, për asnjë arsye nuk do të largohen nga vendi i punës, por përkundrazi të punojnë të qetë dhe pa trysni e shantazh politik dhe kjo është garancia e parë që Partia Demokratike ju jep. Kontributi juaj si punonjës të administratës në këto zgjedhje ka një rëndësi të veçantë. U jepni një shuplakë të gjithë atyre drejtuesve tuaj që ju shantazhojnë, ju kërkojnë votën në mënyrë jo të ndershme. Mos u intimidoni të dashur vëllezër nga asnjë vegël e sektit Rama dhe nga asnjë shpifje që ata përcjellin në këto ditë. 11 maji do të jetë ditë historike. 11 maj do të jetë dita e demokracisë, festa e demokracisë e cila do të shënjohet krah 22 marsit të vitit 1992 dhe krahas 3 marsit të vitit 2005. Në 11 maj, të gjithë duhet të votojmë numrin 1, PD, ASHM, për Vlorën dhe Shqipërinë tonë, për kombin tonë, fëmijët tanë, të rinjtë tanë, për të ardhmen tonë. Të dashur vëllezër, ju demokratë të përkushtuar, ju anëtarë të veçantë të Forumit Rinor të Partisë Demokratike që këto ditë keni punuar më shumë se të gjithë ne, kandidatët dhe drejtuesit. Takimin e sotëm mos ta konsiderojmë përmbyllës, përkundrazi, janë edhe 8 ditë deri në ditën e zgjedhjeve. Mos të ndalojmë së punuari deri në ditën e fundit si luftëtarë të dritës, të demokracisë dhe të progresit. Le të vazhdojmë punën, le të trokasim dhe në ato pak dyer që na kanë mbetur pa trokitur, të bashkëbisedojmë me ata qytetarë e fermerë, me ata pensionistë të rinj, me burra e gra vlonjatë, që nuk kemi biseduar. Të vazhdojmë të përcjellim programin tonë, t'i sqarojmë njerëzit me maturi, me mprehtësi, deri ditën e fundit për programin tonë, sepse vetëm në këtë mënyrë fitohet dhe ne vetëm përmes programit tonë duam të vijmë në pushtet dhe të zbatojmë këtë program. Në fund, në fund, në fund, më do më lejoni të dashur vëllezër të përcjell një pohim të rëndësishëm që unë personalisht si deputet i Vlorës, çka është grada më e lartë që kam patur në karrierën time, e, e konsideroj fitoren të gjithë ne drejtuesit, kandidatët për deputet, demokratët dhe së pari kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, drejtuesit e Partisë Demokratike, ish drejtuesit në vite të Partisë Demokratike, të degëve të qarkut Vlorë, ja kemi borxh, borxh të madh Vlorës dhe Shqipërisë. Kjo duhet të jetë motoja jonë. Borxhin tonë, borxhin e madh të punojmë këto ditë pa u kursyer për t'ia kthyer Vlorës dhe Shqipërisë. Rroftë populli i Vlorës! Fitore! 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 Sa që kam ta them të pyetjen, ë? A jeni gati për të ftuar ekipin të palodhur të fitores? Zoti Bujar Leskaj, Vangjel Dule, Ina Zhupa, Atirt Hoxha, Nada Daullja, Edmond Fetahu, Petra Gjikuria, Alta Haluci, Monika Oshafi, Artan Liçaj, Romario Meminaj, Ridvan Mersinaj, Skënder Muço, Selaudin Eloj, Matilda Qurku, Mario Runa. Komplimenta, komplimenta, Vlora, flakë, sot të prit ju dëgjoj edhe një herë? Tani ju ftoj të ngriheni të gjithë në këmbë, sepse ka ardhur momenti për të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike, Profesor Doktor Sali Berisha! Mirëmbrëma. Dhe përshëndetjet më të përzemërta ju, qytetarëve dhe qytetareve të Vlorës, që përcillni sonte me këtë entuziazëm, me këtë miting, mesazhin e fitores në të katër anët e Shqipërisë, mirënjohje të pakufishme ndaj jush. Dhe një përshëndetje për qytetarët dhe qytetaret e qarkut Vlorës, kudo që janë sonte, në këtë qark, në Shqipëri, Në emigracion, diasporë, nderimin tim më të madh, mirënjohjen më të pakufishme. I dashur zoti Bujar Leskaj, udhëheqës politik i Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore për qarkun e Vlorës. I dashur zoti Hysni Sharra, kryetar i Partisë Demokratike për Vlorën. Të dashur kandidate dhe kandidatë përfaqësues të qytetarëve të qarkut Vlorës, Burra dhe gra të shkëlqyer, të mrekullueshëm, dinjitozë, krenari për Vlorën, për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë. Të dashur miq, unë vij sonte këtu tek ju për të sjellë gjithashtu mesazhin e fitores nga mbarë Shqipëria. Sot E një fitorje e cila nuk është dhe nuk do të jetë fitore e një partie, as dhe një as edhe një koalicioni, por do të jetë fitore e çdo qytetari dhe qytetare të ndershëm të këtij vendi që kërkon të jetojë me nder dhe dinjitet në Vlorë dhe në Shqipëri, që kërkon që fëmijët e tij të ndërtojnë ëndrrën e bukur, më të bukur të jetës në Vlorë dhe në Shqipëri. Miqtë e mi, 11 Maj, si rrallë ndonjëherë në histori, është një ditë që ndan historinë, është një orë, është një ditë historike për çdo qytetar të këtij vendi. Me 11 maj, ne zgjedhim, ne zgjedhim, midis Krahut të drejtë të historisë, anës së drejtë të historisë, apo humnerës, apo boshatisjes masive të këtij kombi dhe të këtij vendi. Ne zgjedhim Anën e drejtë të historisë dhe besimin absolut se Vlora dhe vlonjatët në mençurinë tyre e tyre epike me 11 maj votojnë anën e drejtë të historisë kombëtare, të historisë tyre. Të zgjedhësh anën e drejtë të historisë do të thotë para së gjithash të zgjedhësh dinjitetin tënd si njeri. Të zgjedhësh lirinë dhe vlerat e saj. Por miq, ne jemi një komb me një përvojë të gjatë. Ne kemi provuar se varfëria dhe tirania, se varfëria është tirani, se varfëria nëpërkëmb dhe shkelmon dinjitetin. Dhe çfarë ndodh sot? Çfarë ndodh sot? Sot ne kemi 760.000 burra dhe gra, njerëz që kanë vaditur me djersë Vlorën dhe Shqipërinë, që kanë ndërtuar Vlorën dhe Shqipërinë, dhe që, dhe që, shumica dërmuese e tyre, Numërojnë kafshatën, nuk blejnë dot ilaçet, nuk ulen dot në një kafene, por, por gjejnë stolat e ftohtë për të takuar një mik apo një shok. Sepse, sepse, jo se Vlora s'është e pasur, Vlora është shumë e pasur. Jo se Shqipëria s'është e pasur, Shqipëria është shumë e pasur, por sepse me paratë e pensioneve të tyre, një grusht qeveritarësh, një grusht zyrtarësh, ndërtuan parajsën e tyre, i vodhën ato, miq, ju lutem, po vija këtu në Vlorë dhe rikujtova, rruga Levan-Vlorë është rruga më e gjerë në territorin e Shqipërisë, është 35 metra e gjerë. Prisni. Më falni, më falni. Kjo rrugë. ishte planifikuar të ndërtohej është 24.5 kilometra. Do ndërtohej me 42 milion euro. Kaq ishte firmos kontrata. Por, meqenëse ishin zonat e habitatit shpendëve, na dolën shumë punë me shoqatat të cilat i përgëzoj për mbrojtjen që, që u bën habitatit dhe bashkë me, komision, me, me Komisionin Europian u detyruam të ndryshojmë projekt dhe natyrisht Koha u zgjat, kostoja u rrit. Po sa u rrit? Sa u rrit o miq? U rrit, u rrit nga 1.7 në 2.4 milion euro. Rruga më e gjerë e Shqipërisë u ndërtua në vitin 2012 me 2.4 milion euro. Rruga e Arbrit, rruga e Arbrit, e gjerë, 10 apo 11 metra është ndërtuar me 11 milion euro kilometri. Rruga, rruga, Unaza e Madhe, më e ngushtë se rruga e Vlorës, kushtoi 17 milion euro kilometri. Po pse u ndala unë në këto hesape? Vetëm për t'u treguar pensionistëve se si u vodhën pensionet e tyre nga këta të pangopur, nga këta të pashpirt, që kur erdhi puna në janar, solli buxhetin 8 miliard euro dhe kapardisej se ky është buxheti më i madh i historisë. Dhe ne i thamë, urdhëro, të votojmë pensioni minimal 200 euro. Jo, tha, kjo na çon humnerë. Si na çon humnerë? Çfarë humnere na çon kjo, a më thonë? T'u japim, t'u japim atyre burrave dhe grave minimumin e asaj që u takon, të cilët të cilët trajtohen në mënyrën më çnjerëzore, pa dinjitet, me tirani mjerimi. Pra, të votosh anën e drejtë historisë do të thotë, të votosh dinjitetin tënd në radhë të parë dhe u garantoj shqiptarët se pasuritë e tyre, se fondet e tyre do u kthehen para së gjithash atyre dhe vetëm atyre. Vlora dhe vlonjatët në kohët më të vështira kanë qëndruar në anën e drejtë të historisë. I kam bindje absolute se me 11 maj do të jenë në krye të anës së drejtë historisë. Burrat dhe gratë që duan lirinë nuk mund të pranojnë, nuk mund të pranojnë burgosjet politike, nuk mund të pranojnë farsën elektorale, nuk mund të pranojnë dhunimin e të drejtave të qytetarëve. Vlora dhe vlonjatët me 11 maj do të qëndrojnë në anën e drejtë historisë. I thërret historia, sepse me 11 maj ndahen me regjimin që boshatisi më shumë se kushdo tjetër Shqipërinë, të qëndrosh në anën e drejtë historisë do të thotë të qëndrosh në anën e vendit tënd, të atdheut tënd, të kombit tënd, dhe Vlora ka qëndruar do qëndrojë në anën e kombit vet. Miq, miq, çfarë kombi jemi ne sot? Çfarë kombi jemi ne sot? Sot, pasi humbëm 600 e sa mijë të rinj në dhena të tjera gjatë 10 viteve, Organizata e Kombeve të Bashkuara na shpall si kombin me lindjen më të ulët në botë për shkak të migracionit. Për çdo, kjo është sirenë, kjo është klithmë ndërgjegjen dhe shpirtin e çdo shqiptari, çdo atdhetari. Kjo rruga e zhdukjes kombit. Ndaj dhe 11 maj ndan sepse nis, rinisim bashkë përpjekjen e madhe për të rikthyer kombin në rininë e tij. Një komb. që s'është në rininë e tij nuk ka të ardhme. Shqiptarët janë të pavdekshëm, ka dhe do kenë të ardhmen e tyre. Po miq, Po miq, ka ardhë koha t'i dalim zot 11 maj është ora e daljes zot të Shqipërisë dhe kombit. Është ora të ndahemi nga një e keqe e cila po shfaros shqiptarët. Miqtë e mi, miqtë e mi, të votosh anën e drejtë të historisë, do të thotë të nderosh dhe të votosh traditën tënde më të mirë. Po ka traditë më të madhe për ne se familja shqiptare, miqtë e mi. Po ajo është mrekullia jonë që kemi. Nëna jonë është madhështia jonë. Dhe kjo familje Iu nënshtrua një agresioni nofta më të egrit që ka njohur ndonjëherë. Me qindra mijëra familje u detyruan t'u sugjerojnë fëmijëve të tyre emigrimin se nuk kishin ushqim. Në shkolla filloi numerotimi i fëmijëve prindi 1 dhe prindi 2 sipas modelit postmarksist të monstrës George Soros e të tjerë. Përfaqësuesi i tyre kalon nga një takim në një tjetër me takime veças me gratë duke u thënë se burrat i keni çyryk duke fyer nanat, motrat duke u përpjekur të nxisë përçarje, përçmime brenda familjes dhe vlerave të saj. Po dhe këtu në Vlorë, çfarë bëri? Po a kishte Vlora gjë më të bukur, më tradicionale për çdo shqiptar se sheshin e flamurit. E mori e tjetërsoi, e tjetërsoi, nuk e harroj kurrë, nuk harroj kurrë këtu 100 vjetorin miq. Në Vlorë, atë natë, ka patur mbi 1 milion shqiptarë të ardhur jo vetëm nga Kosova e Maqedonia e Veriut, por të ardhur nga e gjithë bota. Ata vërshuan në sheshin e flamurit, sheshin simbol të kombit. Dhe doli ky, përdori pushtetin për të shpërfytyruar sheshin. Kthehet sheshi në identitet, nuk ka asnjë diskutim. Pa, po, po turpi mbulon ata që, që, që shkelmojnë traditën tonë. Po sheshi ishte një trashëgimi e mrekullueshme. Pra, të qëndrosh në anën e drejtë të historisë, Do të thotë që Vlora të shfrytëzojë potencialet e saj të jashtëzakonshme turistike. Po, Vlora ka potenciale të jashtëzakonshme turistike. Po më thoni pak. Më thoni pak. 12 vite. 12 vite. Ujërat e zeza nga Semani gjer te Kepi i Stillës të gjitha derdhen në det. Të gjitha derdhen në ujërat dhe nuk ka një plazh blu me flamur blu europian. Ai që flet për Europën, do vij aty pak te Europa e tij. Çfarë bën? Vjedh, vjedh dhe vetëm vjedh. Ju lutem. Po e përsëris dhe para jush. Degradimi ekstrem i njeriut është kur beson gënjeshtrën e tij. Dhe ky njeri. Ka degraduar në shkallë ekstreme, beson gënjeshtrën e tij dhe mendon se mund të mashtrojë edhe vlonjatët edhe shqiptarët. Erdhi këtu dhe çfarë u tha? U tha këtu, tha unë, tha kam investuar, kemi investuar 1 miliard e 230 milion euro. Ça? I pa, i pa turp. E di ç'do thotë 1 miliard e 230 milion euro? Atëherë na del, më falni, jam këtu, na del se pllakat e bulevardit të cilin ja u them këtu, ishte shumë më i mirë projekti i Kristo Themelkos se sa projekti i tij, se ai projekt nuk e përmbyste Vlorën, kurse ky çdo shi përmbys Vlorën. Dhe lungomarja e Shpëtim Gjikës, pra, e kuptoni ju, u thotë vlonjatëve se unë kam investuar në Vlorë një miliard e 230 milion euro. Dhe pastaj, prisni, prisni, pralla me mbret, 230 milion ujësjellësa në fshatra, fshati i tre vle, ujësjellësi i tre vllezërve, u ndërtua dhe s'punon, tre vllezërit janë pa ujë. Ku i ke tjerat ujësjellësat, pa na thuj pak tjerë, Vlora është pa ujë, Orikumi, E financum ne, përsëri, ka probleme. Ky mendon, ky mendon, se do mund të ngopë vlonjatët me mashtrime. Miq, të qëndrosh, të qëndrosh në anën e historisë, do të thotë të qëndrosh, të qëndrosh në anën e botës së lirë, e vendeve të lira. Besoj se jemi dakord. Po çfarë thonë vendet e lira për Edi Ramën? Edi Rama është në rreth të kuq. Ja u them unë ju, demokrate dhe demokratë, qytetarë dhe qytetare. Ai që u përpoq Të zhdukë opozitën, ai që u përpoq në shpirtin e Spiro Kolekës dhe Enver Hoxhës për një Shqipëri pa opozitë, ai sot është në rreth të kuq dhe është i pashpresë. Berisha, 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 Berisha. Ai që besoi se izoloi opozitën, ai sot është Më i damkosur se çdo drejtues tjetër pas Lukashenkos në Europë. Në 5 muaj, në 5 muaj, katër rezoluta ndërkombëtare si për asnjë vend tjetër, e shpallin Edi Ramën armik të votës lirë, e shpallin Edi Ramën narkodiktator, E shpallin Shqipërinë narkoshtet, e shpallin shtetin e Edi Ramës sipërmarrje të përbashkët me krimin, e shpallin drejtësinë e Edi Ramës të kapur nga politika, shpallin zgjedhjet në Shqipëri farsë elektorale, vlonjate dhe vlonjatë, 11 maj ndan historinë, historinë e lirisë, me historinë e dhunimit të lirisë, historinë e votës lirë, me historinë e votës dhunuar. Ora, ju, ora e historisë ju fton ju, të qëndroni, Edi Rama, Edi Rama, të ardhme nuk ka, tani do t'ju rrëfej një, jam këtu në këtë shesh, Berisha, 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 Berisha. Kur erdha në Vlorë që nisa lëvizjen, unë para Ismail Qemalit kam bërë një betim. Jam betuar para tij se unë këtë tradhtar do ta largoj nga Shqipëria. Po. Do ta çoj në Beograd. Do ta bëj këtë. Për Ismail Qemalin, do ta bëj këtë për çdo shqiptar që ka hapur Shqipërinë, do ta bëj këtë për Vlorën, do ta bëj për Shqipërinë. Edi Rama, je në rrethkuq, nuk ke fundin, fundi të pret. Edi Rama, nuk mund të luash ti me fatin e Shqipërisë, nuk luan dot ti me lirinë e shqiptarëve, me dinjitetin e tyre, me të ardhmen e tyre, rroftë Vlora, rroftë Shqipëria, fitore!